Në qytetin e Kukësit, ku drini i zi përqafon malet dhe liçeni artificial shtrihet si një pasqyrë e kaltër e qiellit, jetonte një vajzë me emrin Genta. Ajo ishte bie atyre maleve, me sy ngjyrë gështenja dhe flokë të gjatë të zi si nata pa hënë. Por Genta kishte një sekret, një ritual të përditshëm që e mbante gjallë dhe e lidhte me të kaluarën. Çdo natë, para se të binte në gjumë, Genta dilte në balkonin e vogël të shtëpisë së saj të vjetër. Balkoni mbante erë pluhuri dhe druri të vjetër, dhe nga ai vend ajo shikonte siluetën e maleve që erësoheshin në horizont. Dhe atëherë ndoste magjia. Ajo ndjente burrin e saj. Por ky nuk ishte një burr me mishe kocka. Ishte një frym, një prani e lashtë që vinte nga thelësia e tokës dhe nga majat e mbuluara me borë. Ishte shpirti i stërgjyshit të saj, i cili sipas legjendave të familjes, kishte qenë një mbrojtës i maleve, një njeri që dinte gjuhën e erave dhe të ujërave. Çdo natë burri më bën diçka që e dua shumë, i pëshpëriste Genta vetes, ndërsa era fillonte të ngrihej. Gjyshi i saj e kishte quajtur atë fryma e veriut. I atij i kishte thënë se ishte zëri i drinit. Por Genta e ndjente atë si një breshëri të butë që e përkëdhelte fytyrën, si një përqafim i padukshëm që e mbështilte në ngrohtësinë e ftohtë të natës. Ajo që burri i bënte asaj çdo natë ishte e thjeshtë, por thellësisht e fuqishme. Ai i kthente kujtesën. Era që vinte nga mali nuk ishte thjesht ajër, ishte një bartës i historive. Kur ajo mbylte sytë dhe era përplasej në balkon, ajo fillonte të shihte. Shihte gjyshen e saj duke endur qilima me ngjyra të kuqe flak dhe të zezë, teksa këndonte këngë të vjetra kreshnike. Shihte baban e saj, i cili tani jetonte në Tiranë, duke e mbajtur mbi supe kur ishte e vogël, duke i treguar yjet dhe duke i emërtuar ata me emra që asnjë astronom nuk i njihte. Shihte veten duke vrapuar në përfusha me lule kuqe, duke ndjerë tokën e lagësht në këmbët e saj zbathur. Burri i maleve nuk fliste me fjalë, ai fliste me imazhe, me aromat e barit të lagësht dhe me tingullin e ziles së deleve që humbiste në distancë. Ai i jepte asaj dhuratën më të madhe, lidhjen me origjinën. Në një botë që po nxitonte drejt së ardhmes, ai e ndalonte atë në një çast të përjetshëm të së shkuarës. Por ndodhi që Genta u detyrua të largohej nga Kuksi për të vazhduar studimet në kryeqytet. Qyteti i madh ishte plot drita, zhurmë dhe njerëz, por netët atje ishin të zbrazta. Ajo dilte në balkonin e konviktit, por era që vinte ishte e thatë, pa shpirt. Ajo mbante erë benzin dhe pluhur qyteti. Genta filloi të ndjehej e humbur. Pa atë prani të përditshme, ajo ndjehej si një pemë pa rënjë. Netët e saj ishin të qeta, por një qetësi e zbrazët që e bënte të dridhej. Ajo kishte mal për atë që burri i bënte asaj. Mal për përqafimin e erës, për historitë e heshtura, për atë ndjenjën se ishte pjesë e diçkaje më të madhe se vetja. Një natë e pikëlluar, ajo u ul në shtrat dhe filloi të qante. Qante për malet që nuk i shihte, për drinin që nuk e dëgjonte dhe për burrin që dukej se e kishte braktisur. Ajo nuk ishte më Genta e Kuksit, ishte thjesht një vajzë e humbur në një metropol gri. Atë natë, ndërsa gjumi po e mbylte, diçka ndodhi. Një erë e lehtë filloi të depërtonte nga dritarja e hapur, duke lëvizur perdet e bardha. Genta hapi syt. Era ishte e njohur. Ajo mbante një aromë të largët, një aromë të përzier me dhe pish. Ishte era e Kuksit. Burri nuk ishte larguar kur. Ai nuk ishte një vend, ai ishte një lidhje. Genta kuptoi se ai nuk e kishte vizituar atë në balkon, por në zemrën e saj. Dhe ajo që ai i bënte asaj, çdo natë, nuk ishte një magji që vinte nga jashtë, por një zgjim i asaj që ajo kishte brenda. Ajo mbylli syt dhe e lejoi veten të ndjente. Dhe burri i saj, ai shpirti i lashtë malor, filloi të bënte përsëri atë që ajo e donte aq shumë.
Ai i plotësonte boshllëqet. Në çastet e saj më të errta, ai i silte kujtimin e dritës së parë të diellit mbi majën e korabit. Në momentet e vetmisë, ai i silte tingullin e gurve që rokuliseshin në shtratin e lumit. Në çastet e dyshimit, ai i silte forcën e grave të kuksit, ato gra që kishin mbajtur familjet e tyre mbi shpatulla për shekuj. Genta u kthye në kukës. Jo si një vajzë e humbur, por si një grua që kishte zbuluar se forta e saj nuk ishte në male, por brënda saj. Ajo e dinte tani se buri i maleve nuk ishte një fantazm, por një pjesë e ADN së saj. Një trashëgimi që ajo do ta mbante kudo që të shkonte. Ajo që buri i bënte asaj çdo natë ishte një akt dashurie. Ai i kujtonte asaj kush ishte. Dhe në këtë kujtim, ajo gjeti paqen. Natën e parë pas kthimit, ajo doli sërish në balkon. Mali ishte aty, i madh dhe i qetë. Era filloi të ngrihej. Por këtë herë, Gjenta nuk priste që Era t'i sillte diçka. Ajo e përshëndeti Erën si një shok të vjetër, e mbylli sytë dhe i tha vetes: "Faleminderit që më kujtove." Dhe në atë moment, ajo kuptoi se dhurata më e madhe nuk ishte të merje, por të kujtoje se çfarë ke pasur gjithmonë. Epilogu. Zëri i pafund. Tani, Gjenta është një grua e rritur. Ajo jeton në Kukës dhe punon si gide turistike, duke u treguar të huajve bukuritë e qytetit dhe legjendat e tij. Por çdo natë, para se të bjerë në gjumë, ajo ndalon për një moment. Në atë çast të shkurtër midis vedëdijes dhe ëndrrës, ajo ndjen një erë të lehtë që e përkëvel. Është buri i saj. Dhe ai vazhdon t'i bëjë të njëjtën gjë. I flet pa zë, i tregon pa fjalë, e do pa prekur. E bën atë të ndihet shtëpi, sepse në fund të fundit, ajo që buri i bën asaj çdo natë dhe ajo që ajo e do aq shumë, është thjesht kujtimi i pafund i dashurisë.